Wow. Për këtë sezon. U deshta m'u kthy, patjetër. U deshta m'u kthy. Patjetër, më thanë. Ku, ku. Po, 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 E kisha patjetër, se unë i dhash i sharet, veç ma ka bo me, veç ma ka bo me krymë, mos fal. Ta shoh si është një Wow! Banor! Banor! Faleminderit. Banor! Wow! Më dëgjoni? A më dëgjoni ajo? Po. E, po shumë mirë, se thash mos më duhet me bërtit. E, ka Çfarë qenë, emocioni, po. ka qenë fantastike, e gjithë ngjarja, domethënë për herë të parë, për herë të parë në këtë studio, me duartrokitje, me brohoritje gjatë gjithë kohës, Faleminderit Manifestu. publikut brenda. Dhe është prit hapja e Çfarë tiketës supporti që kanë doli bërë? dhe hera e parë. Domethënë Alba, ato 5 biletat ndoshta i ki kot. Nuk e di, edhe dy bileta tjera janë të kthimit.